حي على الفلاح. E ja në shpëtim, një zë që 5 herë në ditë troket në brendësi të zemrës, zgjohu nga pakujdesia, të thot ai. Nga se rruga e Zotit është rruga që të shpëton, është rruga që lumturin të ofron. Zgjohu dhe flaki ëndrat, ushqeje trurin dhe hapi sytë e zemrës. Kthjellu por si vese e agimit, kaluan ditët e ignorancës, erdhi koha e udhëzimit. Është vërtet se njerëzit raskapiten për të arritur derit e pasuria, po aq sa është vërtet se ata harxojnë fuqi, energji dhe para për të arritur të fama. E kur arrin pasuri dhe famë, shumë prej tyre utohen, çoroditen dhe çorientohen. Ata kanë sy, por nuk shohin. Kanë vesh, por nuk dëgjojnë. Kanë mendje, por nuk mendojnë. Kanë zemër, por nuk ndjejnë. Rastet të tilla kemi dëgjuar dhe dëgjojmë vazhdimisht. Të rallë janë njerëzit që ja kthejnë shpinën famës, bashkë kur arrin në kulminacionin e saj. Nuk e vësyrin pasurisë mu atëherë kur ajo i vjen nga çdo anë. Nga ta të paktit, është edhe një shqiptar, të cilin e intervistuan për arritjen e tij të memorizimit të Kuranit. Atë nuk e verboj fama dhe pasuria, sepse e kuptoj se ato janë kalimtare. Sot janë dhe nesër ikin. Për të, pasuria më e madhe është pasuria e zemrës, ndërsa fama më e dëshiruar është në shtrimi ndaj krijuesit. Shumë njerëz menduan se në vitin 2004 u shua një yll i estradës, por më vonë e kuptuan se kishte lindur një diell, një diell që rrezatonte në çdo anë. U mendua se humbi instrumentet dhe ra niveli i tij, por doli në pa shumë më fuqishëm zëri i tij natyror. Kthesa drastike në jetën e tij mori një hon në mbar shqiptarin. Ata që ishin mësuar me zërin e tij të ëmbël, vazhduan të kënaqen me ilahitë e tij, të cilat përveç zërit përmbanin këshilla të çmuara dhe porositë të zgjedhura. Në albumin e parë të ilahive, me artin e ti të lartë, me zërin e ti të bukur, me tekstet që i kishin rjedhur nga zemra në letër, e manifestoi fuqishëm pendimin e ti dhe për ulljen para vlerave islame dhe para Allahut. Ato ilahi e lanë gojhapur çdo shqiptar që i dëgjoi. Ato edhe sot të çojnë në melankoli. Ai, nga një solist i muzikës popullore, po shndroje jo vetëm në një këngëtar islam, por edhe në një intelektual dhe njëri të avancuar. Historia e tij shumë gjyrshe sa vjen e zbukurohet. Atëherë kur ai dëshmoi praktikisht edhe një herë se sa është i lidhur me krijuesin. Me plot zell e vendosmëri, i reket të mësimit përmendësh të librit Allahut, të cilin e përfundoi me sukses dhe merit. Zëriti i bukur, ta shetutje, edhe më shumë zbukurohet kur ai lexon fjalën e Zotit, Kuranin fisnik, të cilin tashmë e ka në kokë të memorizuar, pasi që në zemër e kishte të ngulitur. Kjo është historia mbreslënse e afëzit ton të dashur. Kjo histori, se cilin prej nesh, e thërret me Zotë lartë, duke na thënë, kapuni për atë që ju solli në këtë jetë. Ushqejeni zemrën me fjalet e ti, aty gjeni qetësi, për tyre fitoni urtësi, dhe nga ato, merrni dije dhe për ulësi. Shikues të nderuar të radio televizionit Pendimi, tash gjendemi në konakun e vllaut Adem Ramadani, të cilën e falenderojmë për mikpritjen edhe për zemërgjërsin, duke shpresuar se do të kalojmë disa qastet e paharrueshme me informacione dhe lajme që do të na jep vllai i nderuar në lidhje me jetën dhe aktivitetet e tij. Fillimisht desha ta pyes vllain se na tregoj diçka si ka qenë fëmijëria e tij, prej se ai e kujton. S'pari mirë se keni ardhur. Allah i shpëlbof që më keni zgjedhur mua me intervistu lidhje me jetën e Hifzit ose
kohën ose mënyrën se si e kam kalu hifzin e Koranit, megjithse ndoshta nuk jam unë më meritori për më intervistu, ka shumë edhe më të mirë. Allah ju nderoft dhe shpërbleft. Fëmijëria ime ka qenë sikur vitet e komunizmit, e kam kalu në varfëri, por me gjitha të ka pasi lumëtori në shpinë tonë. Alhamdulillah. Shkollimin e kam kry, shkollimin fillor në shkollën Rajko Gjinzifo, këto në Shkopë. Unë dhe Hafësat e Ramadan jemi fqinjë, jemi kujshi, 50 metra i kemi largë shtëpit tonë. Dhe Hafësat e jemi 2-3 vitë është me i risu unë. Më thonë, jemi shëshru edhe më herët me Hafësat e jemi. Kemi qenë me një shkollë të dveçare në kemë kri, për mirë pa i pak me i risu unë. Pastaj, shkollën e mesme në gjimnazin dhe Flush Marko, pastaj dhe më thonë dhe fakultetin Kliment Tohriski, fakultetin pedagogik. A jo kujtohet diçka në atë ku, me çfarë aktivitet jeni marrë që jo e keni pas, me thonë një hobi që e ke dashë në atë ku? Si fëmi, dhe më thonë, e kam dashë të muzika normalisht edhe këndimin, pas që lojes që e kemi basë, si gjdo fëmi normal, dhe më thonë, me shokë, kemi lujtë, dhe më thonë, lojat ndryshme, jo si tash që përrinjë është telefon, kemi lujtë shumë loja, pastaj me shokë kemi shku, jemi la, Montelumi, Vardar, këto është afer e kemi. Pastaj dhe më thonë, si hobi ka qenë me talentin që e kom pasë edhe dëshirin që e kom pasë për me këndu edhe i kam pasë pasion për instrumentet muzikore. Edhe si fëmi, dhe më thonë, kam ditë me i ra defit e fyllit e qiftelis. Pastaj e kom pas realitet një vla ka qenë në gurbet edhe e ka pas fru një synthesizer këto të ne një shpi edhe dëmon qatë që i kom pas talent unë s'kom pa asë njëherë me synjë dëmon synthesizer s'kom pa për s'pari herë ka qenë Ramazan bile më kujtohet prej se isha në shkollë më në gjes prej në sifir deri sa erkoha me shku në shkollë unë veç e mësova me ra një kongës, atër ishte hit konga Kaçaniku Tjerof Pika, e pa ta mësu mi ra shumë mirë, dhe me thonë. Edhe qaq pi gzimit, edhe e pa ta marë shkollë me veti, dhe me thonë. E pas taj, normal, kom ma vonë jam mësu mi ra dhe gitarës, edhe qiftelisë, edhe sharkinës, edhe sazit, gjithë dhe, dhe me thonë, kom pasë, qef mi ora, ndoshta krejtve së kom ditë mirë mi ora, veç kom pas qef edhe kom pas talent ma, për instrumentin. Faktikisht e pas një zbulu talentin e juj, në muzikë dhe në instrumente muzikore, duke mos e ditë se jeni edhe aty ku keni qenë faktikisht. Unë e pak e kam të rashikimi, dhe mon ponën e talentit e artit, që ka në nanës dhe allartë krejt pënojnë, dhe me thonë më shumë me folklorë. Po, normalisht, unë në fillim kam qenë edhe si antarë në shoqëri kulturore artistike, Ibe Pali Kuqi, Emin Doraki. Aty kom marrë hapat e para, dhe ma unë, si me u formu si këngëtare dhe si muzikantë. Edhe pasaj kemi ba koncertet ndryshme me grupin e shoqërisë, me grupin e folklorit. Dhe si i ri, dhe ma unë, kam marrë pjesë, dikun i kam pasë 8 vjetë ose edhe 10 vjetë nuk më kujtohet mirë, kur kemi ba edhe kongën e parë, kemi pas inqizu në Radio Televizion e Macedonisë. Konga ka qenë pranverat kalojnë, një edhe hajde që i kësën të për darkë. Mështë konë, këte kanë qenë më dy kongët e para që i kam inqizu si fmi, ka qenë program vetëm për thmi. E pas taj normalisht, kom vazhdu, dhe më thonë, me folklor jam marrë diri dykon vitet e 98, 99. Pastaj, kom fillu me kongë dasmash. Edhe, normalisht atër, vitin 99, kom fillu edhe me komponu kongë
fëmijat, personal, që kanë pas shumë jehon, shumë hite, tash nuk po du me i përmenë krejt. Po. Vitin, dirin vitin 2003 dhe... Faktikisht ju pas një vendosë vetë më marrë me këtë anë dhe më honë të një profesionit caktumë, cilin e keni dash dhe e keni pasë është zbulim i talentit tuaj, dhe më nuk ka qenë diçka spontanisht. Ju e një marrë me muzikë, i ke qenë i përgaditur për atë fushë faktikisht. Si fëmi, jo, dhe më si fëmi kam pasë që kam talent edhe normalisht kur një fëmi kanë danë edhe krejt tjerë të shikojnë me pasion. Edhe të nëzikësin praktikisht. Nga do që kam shku, më kanë thonë, Adem, hajde këna, se Adem, hajde që atje me kënu, se ishtin, dikush kishte dasëm edhe kishin qëtë me marë edhe mu me kënu. Më kujtohet, dhe më thonë, rasti parë që kam pas rastin të njifemi me Ademi, për para, dhe më thonë, dasëm atë më bëshin në për shtëpi, nuk janë si kur tash në për restorane. Ishim me një borë, këtu dikun ka lagja e butelit, edhe unë këndojsha në atë ko, isha pak, do më thonë, jam pak maj, një 2-3 vite apo... Jo, do më thonë, një 4 vite duhet t'jem me mosh para Ademi. Isha pak më këngëtar ma i vjetë. Edhe këndojsha një shoku jonë, ma meri, e më thëjke Adnan, a ka mundësi Ademi, për Ademi të kjo është një këngëtar i ri, po do në me kënu një kanë. Ma mërë të shë, rribe se ta shkam urime këto, s'kam kohet. Nuk e disha se për ka bërë fjallë. Ishte i Ademi shumë i ri, dhe me thonë, mosh, edhe... Kur e murë mikrofonin, e pa të këndu, si sot më kujtohet Asanagën, në atë kohë. Edhe me të vërtet më pëlqej shumë zani ti, edhe... Bile me mamerin të ashki, do të bëhet shumë këngëtari fort. Po, une... Më anë prej në fillim, edhe pse kam pas talent, nuk kam pas shumë dëshirë mu të regu para njerëzve. Qështoj e kam karakterin pak në bilo. Edhe në kohën, kër janë bëjë i popularizumë, të me thonë, shumë koncerte që janë organizu, unë e i këmë anullu, të me thonë, ka pas oferta për Shqipëri, për Kosovë, për... Nuk kam marrë pjesë, vetëm se një koncert kam marrë pjesë, nuk kam pas qëfë. Edhe nuk e diga ka qenë mirë ose jo, për mund tash në këtë gjendje ka qenë mirë, po... Atëherë nuk kom do shumë mu prezentu para njerëzve. A mund të themi dhe mund për i këtër informacionet se ti ke deportu në treg, me thonë, në trendin që ka qenë atë ku, jo ndoshta shumë me zilin tëndë, po ndoshta jo. Ma shumë me dhuntim që të ka dhënë Zoti për me zonit. Po pikrish ndoshta edhe ato me cekë, me thonë, une, kur kom inqizu, një ndër faktor që ka ndiku me konu me, i popularizume dhe me pas sukses njëtën si këngëtar, ka qenë se Allah më ka dhënë talent për me komponu vetë këngët. Edhe tekstet, edhe komponimet, unë i kombo kryesisht vetë, pas këndimit që normalisht. Edhe, do mënë mënyra interpretimit ka qenë e tillë që nuk është dasht Ademi shumë me shku në i studio shumë të fort që për me nxjerë kualitet, ku do që kam inqizu, do mënë kemi pas suksese. Edhe ajo ka qenë do shta faktori kryesor që une kam pas sukses me këngët e mia, deri normalisht vitin 2003. Më i miri për jush në Islam është ai që ka qenë më i miri në kohën para Islamit. Ashtu ishte Ademi, Adem Ramadani Hafizi, Zoti i ruajt, ka qenë për më të mirë edhe për para, por në basi le themi filloj edhe praktikimin e fejes edhe aplikimin e fejes në jetën e ti, u bë edhe më i mirë akoma. Pra ishte i mirë, u bë edhe më i mirë. Faktikisht dikun 18 vite, sa i numërova janë ato që jeni marrë ju me muzikë. Pastaj, keni vendosë si shto me bu një kthes tjetër. Faktikisht, pse dhe më në vendosë ato, se si e dhe të këthis shkurtimisht apo shkruaj? Po, une si fmi, dhe më thonë, kam pas mendim. Shpesher këm kujtu, shemull, kush jam une? Pse jam une këj, ku jam këto, kush më ka kërju? E dy si gjdo njëri normal që i vinë këto pytje. Edhe, këthisht e di si fmi, kore kam mendu që më ka thonë dikush ka zotë, unë jam gëzu. Dhe me honë, pas ka dikush që po u kujdes ka për krejt këtë bote, edhe se
Ma herë thëshin edhe që për shembull s'ka zotë, tokën e majnë disa balena. Po. E momentin kur e kam kuptuar që ka zot jam gëzuar, thashë shumë se mirë për ujë ka tokën dikush edhe ambientin edhe neve. Edhe si fëmijë kam pas këtë mendim. Pastaj libri i parë që e kam lexuar, domthonë ka qenë Riyadu Salihin me hadithet e Imam Neveviut. Edhe kam lexuar Kur'anin shqip. Dal nga dal, shto namazin se unë kam pasion shahin, edhe si fmi kam lyt shah me shok të lagjes, edhe kur vesha se lyshin shumë, dhe marrë kur dirshim ora 9 mëngjes, kur u kthejshmi në 8 mbromje, dukun 11 ora, 12 ora, sa bëgjë. Vetëm shah. Po, edhe kur vesha dhe marrë prej parkit, ku lyshim këto me disa shok, nona më thekja, u bje, po fale bile një namaz, a thëmë. Faktikisht, nona ka qenë namazlike, nona juaj. Po, nona falet që mati, edhe, do me thonë, nona edhe pse nuk di me shkujt, kështu latinisht nuk di me shkujt heq, lezimin e Koranit e kam suhu, alhamdulillah. Kam suhu me dëgjume, faktikisht. Jo, e di me lezu, kështu e kam suhu të gjamija. Po. E pasaj, do me vitin 99, one të oshtu një afer një hafëz i Koranit, i kom pas pësu lezimin e Koranit taj, imam. Ka qenë Ramazan, e shkrojnja të parën, më i kom pësu aty, për dyko dy avë, tre avë. Mirë po, nga që mirë është me muzikë edhe s'kisha ko me lezu Koran, dhe më thonë, e pa ta mësu lezimin, mirë po, dyko në gjatë tër vitit, dyherë e kom marë me lezu ose jo. Deri, kjo ka, ka zgjatë kështu deri vitin 2003, kur une ato dzizat e para të zimit kanë linë të une. Kurse namazin, mon regullisht, kanë fillu me falë vitin 99. Prej e thërë kur ke fillu edhe me shkronja, pak? Po, vitin 99, më ka pas dollë një rast në Zvicër, është dhije e kom cek këto në njëherë, kom pas shku me këndu në Zvicër edhe me vizë, normalisht, me vizë, ma bënë në ftesën edhe këtë jam konë regull me dokumentacion. Mirë po, mas e kryta këndimin aty, se une shumë familje kam në Gjermani. Edhe familja thanë, Adem, apo vjen, e festoj në vitin e ri këto, në Gjermani. Edhe unë për Zvicër kisha vizë, mirë po për Gjermani nuk kom pas, apo. Mirë po, disa shokë thanë, po nuk shirë kërkoshe, dhe që ka lejna kufinin edhe, shkona, edhe nuk është problem. E atë në zonën, o thonë. Jo ndalën policia? Po, në ndalën, unë asë kishë me drejt me hi, edhe normalisht u dashme në i të burg, një dia. E që ajo është konë sebe për mu, të më thonë për me fillu namazin. Kër kom marë këtë në shpi, me njere, e kom fillu namazin regullisht. Burgi pas ka qenë ajo piknisja po. E parë me përkushtimin tonë dhe namazin. Po. Edhe kjo informacion tjetër që edhe pak më herët po duhet edhe një herë me ju kthy aty. Faktikisht ke qenë duke marrë me muzikë dhe ke shkuar edhe me mësu shkronjën e Koranit. Kjo është pak. Unë më vonë herën e parë kur kam shkuar në Zvicër, unë them se kjo mos ka qenë nga ana e Allahut një sinjal që domon kjo rrugë që e ke marrë ti nuk është e mirë. Domethënë edhe krejt ato parë që ai kam fituar mi kanë marrë policia e burgit apo. Edhe muj me thonë, mendoj që është kjo sinjali i parë që Allah më ka bo me dije që Adem ti në këtë rrugë nuk banë me shku. Në. E përstaj si kom ardhë, kom fillu më falë namazin. Edhe ke qenë pastaj me namaz vazhdimisht? Po, nuk jenë ndërprej më prej namaz, nuk jenë ndërprej. E kom shkrujt me një ka e grupe e gjakët që është, e din mjek që po. E bojnë grupën e gjakët. Po. Ka në e pas me e kom shkrujt datën kër kom fillu. Ka qenë dy shkort, viti 99, edhe më petër se kom lanë. Interesante, po pse bashkë aty e shkrujte? Po thash, e di si dokument me rujta, kisha qef me di. Shumë interesant. Sjellja të shembull se si duhet të jetë një besimtar fisnik dhe i sinqert. E ky është vllai jon Ademi. Na intereson të dim si ka qenë reagimi i familjes, farefisit, shokve, në momentin që ti e ke bo këtë ndryshim njëtë. Po, normalisht se nuk e kanë prit mije, dhe me thonë se une
fillova me marr pare, domethënë prej profesionit që e bëjsha si këngëtar. Edhe normalisht se nuk ju konvenoj kjo, domethënë familjes se ndërprej një burim i kogja i mirë, domethënë nuk e shihin si ide të mirë. Po megjithse domethënë ajo koha kur un kam filluar me marr pare shumë nuk u shkon kohë e gjatë. Domethënë u shkon krejt dikon 3-4 vjet. Allahu ka dashur domethënë që më ma qëllëzimin që atë kohë, në kulmin e korone veç më dëpërtova gjitha ndeje dhe kisha kërkesa shumë, unë e qatëherë, Allah o dashti me ndërprej. Ja u ktheve shpinë në gjitha këtërë. Po. Me të vërtet, në atë kohë, kur ishte momenti dhe thotë që a ishte në kulmin e, si me thonë, afirmimit të popularitetit e ti si këngëtar, e bashkë në atë moment, dhe me thonë, nuk ishte e lehtë që talent e muzikën, për shkak të anës materiale. Nuk besoj se nuk do të mund si cëri ta bën atë punë. Nuk e pas kundërshtime, do mund ndoshta vetëm këshilla për tyre se je tu gabu apo ke pas edhe kundërshtime apo ke pas ndonjë zënk me dikan. Po normalisht dikush mendoj kjo që unë se vitin 2003 u martova. Dikush tek ajo gruaja s'po të lën. Ai dhe më kinum po s'o shkon ajo, domon. E vërteta. E vërteta ishte që unë smojsha më me vazhdu. Bile, në qatë kohë, korone, ka qenë një vjetë periuda, korone më ka mush menja dhe më largu prej muzikës, edhe deri kur jam largu, më ka qenë një vjetë. Sko mujtë bashkë për një erë me ndërprej, se kam pas termine, kontratë për me ba album, edhe se në kom lanë bashkështu. Edhe, mirë po normalisht e i besimin, zemër e bëj ke punën e vetë, dhe me dhonë une thesha edhe e kom pas brengën që ndoshta une në qëtë periud mos Allah i do ma merë shpirtin e une kisha plan mu largu. Mu largu prej. E ka qenë periud e pështira, ja, dhe me dhonë. Edhe pikërisht une e kom pas dhonë një premtim. Allah o që nëse ma mundësan, dhe me dhonë me kalu këtë kohë edhe mu pendu, une do të filloj koroni me mësu. Unë do të filloj koronin më mësu. Me të drejt, rënkojnë zemrat dhe lëtojnë syt. Me të drejt, ngjallen djenjat dhe zëri dridet. Premtimi ndaj Zotit nuk është një fjalë thënë e as mendimi qastit. Jo, ai është beslidhja më e fortë se litari dhe më e rëndë se shkëmbi. Me gjithë këtë peshë që ka premtimi, burrat e mdhenjë si afëz Ademi e mbajnë atë mbi supet e tyre me përgjësi dhe krenari. Ai, edhe pse mbajti fjalën e dhënë, dridhet dhe i pikojnë lotët. Vërtet madhështore, vërtet mësimi rallë. Ose në momente të shtira, edhe janë problemi kalu që shto halje. Tash po e bëm një shkëputje që të dëgjojmë diçka nga Korani, nga Hafiz Adem Ramadani. الشيطان الرجيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباس فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب Që të dim se keni pasur një pramavit të pasur, atëherë, të mohon, në periudën e parë, ta quajmë kështu, por kjo pastaj me ndryshimin tuaj nuk ndryshoi edhe fama juaj, faktikisht edhe me këndimin ilahive ju prap mbetët i njohur dhe i dëshiruar mesën e njerëzve, ndoshta edhe më shumë sa që keni qenë më herët. Po, si... unë e kam cek edhe disa herë, më në për intervista, që unë e kore kom vendosë mu e largu prej muzikës, nuk e kam mendu që do të merë me ilahi. Po, dhe më unë, ajo ka ndodhë spontanisht, më unë njerëzit pastaj kanë thonë, pse ti se shfitzon talentin, unë kanë këshilu vlezërit, që me bo diçka, mon, në qatë formë, talentin me shfitzu, për me kriju në ilahi. Unë di shumë njërës që janë udhëzuar vetëm me ilahit që kanë gjuar pra këngët fetare të Ademit, Hafizit. Është gjë e mrekullueshme dhe gjë e bukur, do të thënë, ai Ademi kush ishte, tani më, jo vetëm që ka hequr dorë, por është edhe lexues i Kur'anit me të gjuit, jo këshu lexues shkele shko. Edhe unë kam fillu, do me thonë, albumin e parë, viti 2004, do këtë ka qenë, albumi parë, të duhemi për Allah, këmë bëmë. Mirë, po një gjatë dhëtë me ditë, se unë e prej në fillim, do mënë ato faktorët që ndikojnë për mu bo i famë, shë njeri nuk i kom marë, edhe në mënë nuk i kom pasë. Mirë, po Allah i ka dashtë, edhe unë më ka bo të njerëzit pranum, bon. Edhe me ilahi, prej atëherë dhe deri më sot, dhe më thonë, ka shkoj me elhamdulillah, jemi të pranum edhe tash kemi bo edhe normalisht ilahi shumë edhe kemi program begat. E kemi edhe grupin që shkojmë, dhe më thonë edhe në për zakonisht kënoj ma shumë me afazen e ndërum Gjemail Nuhiju, si duet. Mirë po e kemi grupin pak edhe ma gjamë që shkojmë edhe në për programe islame, kështë në për pasë me asun e ti. Islame, po. Pasë që kaluat në islama, ishte e lept mu adaptu me reglët e islamit komplet, me dispozitat e ti, që ndoshta dikujt i do këtë vështirë. Sa i përket farzëve kryesore, ja, dhe me dhona, ja është dishka shumë naturale, pasi që Allah e ka ba obligim, ja është dhe përshtatët natyres njërit. Mirë po, disa gjana normalisht në venin ku jetojmë ne, do 700% nuk mui me realizu, ajo është normale, po, që shka dhonë Allah, kini frikë Allah, të sa kini mundësi. E ato, inshallah, Allah në falë që ato shka se mujna me i bo. Po, ajo pjesa e adaptimit, në monë, në këndimi ilahi, ka qenë pak e vështirë për mu, në monë, që normalisht, jem mësu me kënu me orkester, me instrumente muzikore, kurse për njerë, kur të fillojsh me kënu veç një zonë ose dy zona, pak është problem. Dheri sa jam adaptu, normalisht, tash është kretë në regullë, se jemi adaptu edhe kemi formu grupin edhe, dhe me thonë, dim me lujt me njani tjetërin,
si si ekip, nuk koordinoni. E përmendëm më herët se ke fillu mi mësu shkonjat në atë kohë kur faktikisht ke qenë duke u marr akoma me muzikë mbi 99. Po. Pastaj kur e rifilluat më marr me leximin e Kur'anit. Vitin 2003, ose xhamin e kam afër këtu ku banoj, ka dikon 200 metra. Kjo xhami gjendet në lagjen e Dizhanit në komunën e Çajit në Shkup, quhet xhamia Uhud. Dhe këtë xhami kemi fillu të ndërtojmë vitin 2002, që të gjithë muslimanë kanë kontribuar në këtë rast, ta përmendje dhe Hafiz Ademin, ka qenë një ndër kontribuesit e veçantë të potencoj për ndërtimin e xhamis tonë. Vitin 2003, Hoxha i nderuar që është në lagjën time, tash është bërë profesor doktor në Minilami Sociologjisë, Metush Mehmedi, dhe u patëm organizu me disa tri këto, që mas namazit sabajt, me fillu me mësu në regullat e të zhvidit. Edhe elhamdulillah, në mund ka zgatë diko 9 muaj. Po pas namazit sabajt, e mesh me një regull, edhe disa dit e aplikojshim, dhe më honë, diri sa bindeshim të krejt se e kemi mësu qatë regull, pasa e meshim tjetër. Edhe sot e kse ditë, takojmi në xhami, ofësa dhe ime një ndër gjematët më të regullt, njerëzit më të regullt që të gjithë kohët e namazit e falë xhami, më thonë një herë kur mungoj unë, kur mungon imami, ofësa dhe ime dele dhe na falë dhe namazin, e kështu më rafë. E pas taj, dhe më honë, atëherë po ta fillu edhe me mësimin e gjuzit amme, kështu me zonë për menç, e pa ta mësu gjuzin amme, pas taj dëgjoha se pa ta ardhë një hoqë prej Medines, hoqë Ismail Aslani, edhe kur erdha e mund vlezërit më këshilun që kjo hoqë është që e donë Koranin shumë edhe miret në Koran, edhe më thanë më lidhë me te. Edhe une më pa ta shku, dhe më thanë, të aji mas namazit sa bajt, kemi fillu me vazhdu, mund me mësu hifz Kur'ani, mirë po jo, me në qëllim më bëha fës, po pi qefil, dhe më honë, kisha qef me mësu ma shumë. Ademi me disa shokë erdhen dhe kërkuan për meje që të mësojnë Kur'an të konë. Edhe fillum me Ademin me mësu Kur'anin. Ademi e dinte leximin e Kur'anit me të zhvjet shumë mirë, shumë bukur. Edhe gjithin ame, sa kujtohet, është disa sura në këdinte. Dhe unë e ndëgjova Ademit gjithin ame dhe i thash se ai i cili e mëson gjuhën ame përmendesh, pra ka mundësi të bëhet hafës i Kur'anit. Sepse gjuhë ame i ka surat e shkurta dhe i ka ajete të ngjashme. Dhe kështu Ademi duke bëu gara me shokët e ma tha gjuhën ame dhe vazhdoi të mëson edhe gjuhët tjera të Kur'anit. Dhe kështu Ademi pra vazhdoi e mësoi edhe gjuhën te barek, bëshin gara me shokë se kusha ta mëson ma shpejt. Pastaj e mësoj gjuzin katseme, pastaj filluam prej surës Bekare. Dhe e mësoj Ademi surën Bekare. Dhe çdo surë që ka e mëson të Ademi përmesh, une e bësha një test. Qash, thosha Adem ki, pra duho është ta recitojsh surën Bekare, krejt, për fillim dhe rrëfon. Dhe Ademi ishte, dhe më thonë, mashallah, shumë mirë mësonte dhe ishte i zgjuar dhe me shumë pak gabime ma pa thonë si përkujtohet pra surën Bekare. Pasta e mësoj surën Ali Imran edhe e mësoj surën Nisa dhe kështu i mbaroj Ademi 10 gjuza 200 faqe parafarsisht një të tretën e Kur'ani. Që më ma dashëru Kur'anin u konë Hoxha Ismail Aslani mësimin përmesh Kur'anin praktikisht në nëzitë ke shumë dhe mënë edhe shifështë që ka dashnit madhe për Kur'anin. Pastaj ku e vazhdut, pas Hoxhës Ismail? Mirë po, një gjokë ka qenë, dhe më thonë, se une se kisha me caktu veti dhe një da, dherin që të kohën e ka mu bo hafëz, se kisha idejnë për hafëz, vesh, kisha qef me mësu, kadar. Mësa isha një surë, shko isha e thejsha, mo. Jo që është regula e mësimit. Me mdej strekt, ju ashtë, po. Dhe më thonë, dheri vitin 2011, ka shku kështu, domthonë unë kam lexuar Kur'an herë pas here, domthonë çfarë shkoj kom pas që i pa ta mësuar ndonjëri përsëritsha, domthonë. E që më mlim, domthonë ideja për më mësuar hebs Kur'anin, isha pa ta dalë një ditë me pini kafe aty te një vllaj ka një pizzeri. Edhe tu bisedu me ta më tha
A keni tha që jo bo Hafez, tha Fisniki, është një vla jon. Mu mërë mirë me njon, po mërë edhe i nati, ato. Tha shpo pse a i ko ka bon vetë me veti, unë e mësë me mujtë mu bo. E të kush u bo, a i më kalzojt e filan Hafezin. Ademi është një nëzën shumë i zjelëshë. Dhe dalohej edhe prej nëzënësive tjerë. Me ambitit e ti të larta, me vullnetin që e kisht, me dëshirën e madhe që e kisht dhe bëhë të hafëzi Koranit, dhe aj, me gjithë atë, ishte edhe punëtor i madhë, punante, mësante, lezante, përstëritë, vazhdimisht, pra të gjitha shkacet, masat, se bejbet, i mirë të ademi për të bëhë hafëzi Koranit. Ishte ko verë, edhe une, me dojë që a thashtë ati kri dasmat, edhe ta kri pushimin, ta shka me thira, hafëzin edhe ta shorë, nëse më pranon, nëse jam, për me një përhez, mirë, nëse jo. Edhe pastaj të mos ju ktheva që është të ndodhi, u konë shtator, duko 25 shtator, e thira, Hafezin u takum. Hafezin fjord? Hafezisa, mono shumë i njërë, është ndërë më të mirë të më thonë. Kur thamë shkup edhe Balkan lirisht uj, dhe u takum, tha, a di najsen, më shtini me ledzuë, më shtini me thonë najsen që ka disha përmenç. Tha, kështu, tha, ty, mund është ta, nëse mund është ta një faqe, Koran me mësu, për një ditë, tha mund është mu bo Hafez. Tha shë për një ditë, tha shë ne mësoj për gjysore, është një faqe. Tha shë vërësisht prej sa është e ronë, se kur ka për shemë lë faqe me dispozita, ajo pa shpër ma pështirë. Prej gjysore, diri një orë, dhe më manë. Për adim, muna me thonë që ju, se në zonë si të me konë i disiplinum, ajo konë shumë i disiplinum. Shumë me të vërtet, ka disiplin ka pas, edhe regullësi ka pas. Me regull gjithmonë e ka si që, dhe sërë që ka ardhë, ka qelë telefon, apo za dvi. Dhe pëse s'kish nevoj, sa i ne kim pros ororin, prapaj, zdo ditë këka ardhë, ka qelë telefon, apo a banë marë këtë kohë. Edhe që është tonë, fillu, elhamdulillah, viti 2019 ka qenë, po, ka zxatë pak ma shumë dëmonë për mu, se une edhe kam qenë me obligime, me, më në është dashë, disa herë me ndërprej. Për shkak të punëve që ke pasur familjore. Do prej fillim deri në devrin e 7 se kam ndërprer hiç. Pastaj erdhi shanca me nonën me shkuën haxh. Edhe u dashmë ndërprer diku një muaj. Pastaj prapë për sezonin e dashmave u dashkë me ndërprer. Domethënë çajo na shtak u shkon pa arsye që unë domethënë ka zgjat diku 4 vjet, 3 muaj 8 3 vjet e 8 muaj më ka zgjat më hipsi. Po një të rafësijet që më ka zxatë, mendoj që është se e kom su edhe për këthimin. Të më thonë, kërë kom marru në Koranin me mësu, mas pari e kom qatë faqe e kom dëgju prej ledzuzve të mirë. E kom dëgju mirë që unë e mësë po kam në gabim të gjvetet. E kom dëgju, pasaj ajet për ajeti, të më thonë e kom shirë për këthimin. Edhe kjo më kanë, nështë ka qenë prej sebebeve që më ka zxatë pak ma shumë, mirë po ja ku më po hajrin, dhe më thonë. Qka me ndoni, a mundet me qenë edhe me ndoni një për i hafezve daluar në Shkup, në Tarmën? Mundet, ka shanta se ka dole, kur ka dole, hafezi mirë ka dole. Edhe regull ka, ja, i ka regull, ka program. Se kjo punë shkoj me program, si të kishë program, Allah i ta jepë. إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ ذَلِكَ الْفَوْزُ الْكَبِيرُ. Se tash kam orientim, dhe më dhonë ma mirë në Koran, edhe kur lezon dikush... E din ku ashtu lezu dhe din prapëse që ka po fletë. Po. Kjo faktikisht është një dobi e rrallë për po thamë për trojet tona, pasi që gjithë që mësojnë Koranin gjuhën mësojnë... arabe nuk e di. Po. Po, për kthimin kanë imu shumë domethënë për me kuptu. Për shembull te ajetet që janë me dispozita, nëse nuk e kuptoj unë smuj me nxjerr në çosh ajetin, për shembull. A kur e shoh mirë për kthimin edhe e kuptoj, nuk e kam problem me thonë. Kjo është interesant, faktikisht keni përfituar jo vetë mësimin e Koranit, po edhe kuptimin e ti, e që nuk e din arabisht në esens. Po. Shumë informacion interesant edhe për shikusit ton. Po ashtu, po më intereson të di që a ke pos orar caktum për vetën tonde, njëtën tonde, për me arrit deri këto. Faktikisht, a i ke caktu vetës do një orar, kështë se na e dim se ti je
ki edhe punë domthonjë që unë që ushtron. Ju thash parë se kur fillova te Hoxha Ismaili, domthonjë me mësu Kur'anin, atëherë isha në gjuzin te Bareke. Edhe pas një viti dashti Zoti që unë më marr një ofertë për më punësu, domthonjë si në punë shtetërore, vitin 2006. Edhe unë me një aspekt të gëzova që po hinë punë, se s'kisha të ardhë në kërka, mirë po nga nga tjetër thash, unë e pala, ka me mujtë me vazhdu, dhe më në hirëzi në Koranit, se atje të është shpëdi që ka po më pretë. Allah ka dashë pikërisht në qatë venë, unë me gjithë strehimorën të ime dhe qëtësin që unë me mësu Koranit. Dhe më në aty është kuponoj vendi, është një komision për mardhënjën me bashkësit vetare, dhe kemi punë, po kemi ma shumë kotë lirë. E unë kohën e lirë, dhe më thonë, e kam shqitzu për me ba hepsin. E unë shumisën e mësimit e kom ba aty, dhe më thonë, pak edhe në shpi, po ma shumë atje. Mësimi i Kur'anit është qëllim dhe synim i çdo besimtarit musliman. Dhe është një nga veprat më fisnike që afron njeriu të krijuesit e vet. Ky rast më kujtoi një rast, një fjali, një lloj rregulle që përmendin dietor, thonë nëse Zoti e don me realizuar një punë, e përgatit terrenin. Faktikisht ty ta paska përgatitur terrenin, aty ku ti ke menduar që është kundër. Edhe u kanë interesant se objektin ku jemi ne të ndërtesa e radio televizionit, domethënë gjysën e zyrave i kemi ne si komision, gjysat i ka lotaria e shtetit Maqedonisë. Edhe diku 3-4 herë ka pas tentativa që mu zyrën më marrë, dhe më thonë, ato lotarisë, e unë mu shpërngullë, duku më zyrën me nëjë shokë, me nëjë kolegë punës. Pa Allah ka dashë, dhe më ndiri se e kam baru, edhe sot atë ditë, unë jam vetë në zyrën, i vetë më zyrën, e kam zyrën time. Edhe nuk e kaliu Allah që me ndodha jo, edhe mu së më konvenoj këse, me dalë shemë të tjetër kohën, normalisht, i pengon, ti, ka, i pengon ose ati, ose dikush të pengon ty. Elhamdulillah, dhe më thonë, ka ndodhë, ta më mrekulli, domthonë prej Allahut azza wa jalla. Po, ajo është po që domthonë Allahu po më përkrah vazhdimisht, domthonë mi ofroi gjitha kushtet që veç më mësuam. Alhamdulillah. A ke pas ndonjë pjesë interesante gjatë kësaj kohe sa ke mësuar Kur'an? Ke shkan ndonjë rast që ty ose të ka bëu mund dal ose të ka bëu me vazhdu? Fillim kur kum fillu me lexu Kur'anin, pasi që jam e kum lën muzikën, ka qenë shumë rënë për mu me lexu Kur'an. Do me thonë, nuk kam mujtë me lexu Kur'an ma shumë se një orë. Mu më shtrëngu gjokë si qatë shumë që s'mujsha me lexu. Do shtaj e ka qenë një periud diri sa jam... Pastrimit. Pastrim, si. Nuk kam mujtë ma shumë se një orë. Dukon, devrat e fundit, se më dhejtë devrin e 10, kam mësu ka një faqe. Po shumë një faqe edhe pastaj i kom përsërit atë tjerat, një faqe të re. Prej devrit 10 e tutje, i kam mësu ka dy faqe të reja dhe kam përsërit atë vjetrën. E kur arrita në devrën e 18, ku ishte ma fështiri, më ndodhen disa sprova, edhe pak e kam pas shumë fështirë, po une, në mon, bindjen e kisha të fort që une kam e vazhdu, dhe më thonë. Po, pa më pasë e shfar dhe në rrugë. Mendimi e ishte që ndoshta mos është një sprova, prej Allah me këshirë, une e kam me gjithmen me mësu Koranën nëse jo. Po elham nga e kalove edhe ata. Po me intereson me dit, tash na kemi dëgju zakonisht, ata që ka mësojnë Koranin, zakonisht janë moshë 3, nuk kanë angazhime, ose janë fmi, ose janë moshën e adoleshensës, dhe më hun, kurse ti e ke te i kalu këtë moshë, ma dje që shë tregove edhe vetë, ka qenë koha që ndoshta ke pas angazhime mas shumë ti. Edhe kjo është një fenomen interesant për i. Normalisht, në këtë moshë ku ne kam mësu, domthonë është pak problem, domthonë sa i përket mësimit se po mua më kanë ndihmu, domthonë ajo pjesa se unë jam konsideruar se jam në punë faktikisht. Unë në orar të punës kam mësu. Po jam borxhlim me falëndëru edhe bashortën time që më ka ngjit krahun edhe më ka përkrah shumë, domthonë në këtë aspekt. Në çfarë aspekti? Po edhe punë detyrat që ndoshta kanë qenë të mia të mi ba, po shtëpi eki po qenë. Shtëpi edhe tjera punë, do me dhomë, me fmi, unë ashtu edhe jam konë pak si ma shumë jashtë shtëpi se në shtëpi, do me dhomë. Mirë po edhe në këtë aspekt më ka përkra, se është pak problem, do me dhomë, me konë
edhe me shkuna për mbromje, koncerte, me pas dasma, edhe me ka një punësume edhe me bafës, dhe kënë pak, si muj me thonë, si mrekulli, edhe ta shune kur nona me kujtu, thamë, nuk i beson vetës, nuk i besoj që i ko mujt me kalu që ata. Pastaj kur kum fillu me ko, dhe me thonë, hefës kur kum ba, dhe me thonë, ka qenë minimum 2 orë, 3 orë, derin, ka pas rast derin 8 orë, kum su. Fillim. Pastaj kur kom fillu te afazi, te Isa Bektesi me Devra kur kom fillu me mësu. Ka pas rast, dhe më thonë, duke e marë parasysh edhe kohën që kom shku me e thonë hivzin, dhe më thonë, ka pas rast që dirin 8 orë kom është dasht me mësu. Kurse fillim, interesant, nuk më isha, si u bëke një orë se kur me kurdis, dhe më thonë, nuk më isha ma shumë, veç më shtrëngoj ke gjikës edhe frimare edhe e lisha. Faktikisht e kanë thonë e djetarë tonë, teshëm që si kur t'jeshin zemët e tonë të pastër ta, nuk do të ngopeshin me fjallin e Allahët. Po që ajo, dhe nëshesh dhe mëha, se gjunat edhe më patët janë ato. Unë thash edhe më herët në konë, kur jam marrë me muzikë, unë kërët gjatë tër vitit, dy herë e këm kapë Koranën, nëse ja. Po, normalisht. Tash, dhe mund, periuda jotën, unë po endoj në tri pjesë, jo në dy pjesë që shpo endon ti. Ti po endon pjesën e para uzimit, pasa pjesën e uzimit, po unë e pendoj edhe pjesën e Koranët. Mendoj që kulminacioni i kësaj ndarje është kjo e fundit. Ka qenë për gjithë neve, po thamë edhe neve si hoxhollar, nuk ka qenë një informacion, një lajm i thjesht që Ademi tash jo vetëm ilahi që ka kalu prej muzikës, po tash është bërë edhe një hafiz i fjalës Allahut azza wa jall. Domthonë e ke dhënë një lloj mësimi për gjithë tjerë, ndoshta edhe për njerëz që jena një kategori që mirë me Koran. Këtë periudha, mendoj që a ka pas ndonjë sekret special që ti më mri që tu? Duhon që mendoj të zemrën tonë. Mendoj që, thamë, ndoshta përgjigje Allahot për një vej për që e kombane për Allah që jam lërgu prej muzikës, thamë, ndoshta që e ka qenë si shpërblim me ma mundësu Allah i Koranë me mësu. Faktikisht ajo që ke lënë diçka për hir të Allahut, Allahu ta ka zaventuar me diçka më të mirë shumë, sesa që ke menduar ti. Familja juaj a është raporti i tyre me Kur'anin? Kanë përshëndetim gruaja juaj, a fëmi gruaja juaj, fëmijët e tuaj? Po edhe sa janë edhe bashkëshortja dhe me lezu Kur'an. Po. Prej familje kam mësuar ajo. E fëmijët i kam mësuar unë, domethënë, për veçlije. I përkushtu vet për fëmijët që ata më mësuan prej teje. Po, edhe vajza dhe me lezu. Djali tjetër, më në shaj, bi djali i madhë, në kam su gjuzin ame, kam su përmenç, edhe me lezu di. Masha. Edhe i vogli, u bejdi, edhe ajde me lezu. I kam su edhe ajde, qëto sure të shkurë të njën, një zeta, një shka, qëto. Kajtë me nuk, me marë ka vjehu ka batu e ti, edhe sa Allah ka vjehë kemi, helë kemi. Masha, Allah, Allah, sekve. Mirë, tash, mundona edhe pse nuk kam kohë shumë, mundohen edhe me fëmijët, me familjen. A ki synim që me ecë kjo begati edhe të fëmijët e tu? E kam përshëdhim hivzi. Ubejdi ka talent, mundet me mësu. Po, tash, ajo mbetet mu pa, inshallah, Allah, mundësa. Inshallah, mundësa. E, që shëndini vetën ju, tash, ju vetën për veti, po kërë shifni që edhe në familjë tuaj, lezohet fjallë Allahot? Normalisht, ajo, begatia me madha është, nuk gëzohet njeri qaq për veti sa gëzohet për fëmin kër ishe. Që ishte një fjallë njeri nuk dy grupet njerëzi nuk i gjelezon, dhe me thonë mësusi nuk gjelezon për nxansin edhe prindje për fëmin. Ka qef mu ba ma i mirë se baba, normalisht edhe isha Allah banë ma të mirë. Amin. Pasi që keni edhe angazhimet shumë të asi që të cekëm, qysh sa kohë kaloni me Koranin për me erujt, atë edhe që e përmende që me erujt hivzin ashtë mashtë? A fëzi, që a i ka përvoj shumë, më ka thonë, kanë më të dasht edhe 5 jetë për me prunë Terezi, Koranin, a thonë. E une, 2015 në kom baru, e tash, për momentin e përsëriti ka një gjuzë në ditë. Mirë po, dimnin, gjatë kohës dimnit, e kemi praktiku një metodë që më ka një mund shumë, një vla prej që i studion në Kasim, atje, në Arabi, një shekhe kishë, shpikin më në këtë metodë, me i thonë, dhe me thonë, gjdo faqe, me i thonë, 4 faqe, ka 10 herë, me i thonë. Dheri sa të mërinsht, dhe me thonë, 3 gjuza. Më në i thue, 4 faqe, ka 10 herë, edhe 3 gjuza i thue, edhe ato i përsërit. Tani, 4 faqe, 3 ja, edhe atë pjesën tjetër.
Këtë pjesën e tre xhuzave tje. Po. Po. E çatë e kemi kalu dimën më anë dhe më kanë ndihmuar shumë. E ke kalu komplet deri në fund çat me tot. Po, deri në fund. E tash e kemi edhe sezonin e dasmave, nuk muj më shumë se një xhoz, nuk muj më kalu. Po një xhoz nuk i ndosh, ajo është pjesë e jetës. Minimumi ajo. Ajo është minimum. Edhe pse afozim ka thonë, kur më nish me forcu mirë me kanë xhoz, tani fillon me digjuza, po një përsërit. Letohet edhe më shumë. Po unë pak ndoshta skuqojt më përkushtu shumë se pak problem, domthon një weekend del dikon 3-4 ditë prishet orari, domthon është pak vështirë, po inshallah Allah më mëson me majt. Drejt leximi i tij i Kur'anit me të vërtetë është shumë interesant për arsye se është në një mosh të cilën ai e ka mësuar Kur'anin përmendesh, mosh e cila rrallë kush prej tyre e mëson Kur'anin në atë mosh. Dhe elhamdulillah unë shof nga ana ime se me të vërtet ka shumë interes se si ta përmirëson leximin e tij, edhe pse shumë e ka përmirësuar leximin dhe drejt leximi i tij është i përmirësuar shumë nga ajo e cila ndoshta ka qenë në fillim. Dhe e shof se elhamdulillah ka interes, sikur që është superior në ilahijet e tij, ashtu të arrin, domethënë në superioren në drejt leximin e Kur'anit. Praktikisht ajo çka është më rëndësi që kanë cekë edhe dietor në polibra është që me pas sidomos hafizi po këtë rast çdo musliman me pas një pjesë ditës ti për fjalën e Allahut. Jan minimum një xhuz nuk ka shans me lënë, domethënë. Megjithëse unë e di që duhet më shumë, po më shumë kohë dimnit, domon. Ki ko më shumë. I jap rëndësi më shumë kurse kohë. Normalisht në Ramazan me siguri ki edhe një pjesë shtesë. Po, po. Të kësaj. Përveç kësaj që na thatë, na intereson të dhime dhe gjatë këti lezimit shumë të dhe te paske lezu Kuranin praktikisht edhe ke kuptu edhe në gjurë Shqipe, a kondë një ajet që ty vazhdimisht kërë lezon kërë kalon për anti ta jep një ndjen tjetër, ta jep një përshtypje tjetër? Mu ma shumë më bëjnë përshtypje disa ajete që Allah i ka përdorë në Kuran që janë shumë thjeshtë edhe logike për mi kuptu. Për shemën do të kisha cek në surën Dharijat që është o fisema i risko kumë ma të adun në qele keni furnizimin edhe ajo shka i përmëtohet për gjenetin. Pasaj ajeti që vion është shumë më ka duke interesant. Fa wa rabbi sema i wal ardi inahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Pasha zotin e qelleve dhe tokës, Allah beton vetë vetën, kjo që po ju them që domthonë furnizimin e keni të garantuar është e vërtetë, ashtu siç është e vërtetë që ju flisni në rreti. Mona, a ka dalë deri sot për shembull me kontestu dikush, me thonë, a është e vërtetë që njerëzit flasin në rreti? Më thonë, është e vërtetë e pa kontestueshme dhe e gjithë pranueshme të njerëzit. Nuk diskutohet pak. Ashtu siç ti e pranon si të vërtetë që njerëzit flasin mes vete dhe din të flasin, çashtu pranoje si të vërtetë që rrezikin furnizimin ojë njerëzve keni të garantuar. Që kjo më ka bërë përshtypje shumë. Kemi parë disa inserte shkurtra në internet edhe kemi dëgjuar informacione se keni dëshirë që ta bëni edhe ngjizimin e Kuranit. Kjo faktikisht një periudhë e re mendoj. Po. Në këtë fushë të madhe të jetës projekt, së të gatshme që e kam fillu normalisht duke falendëru një vlla nga Gjermania që e di që ai dëshiron me qenë anonim. Anonim. Më kanë ndihmuar domun për me përgatit një studio modese të vogël. Edhe kam fillu domun projektin siç edhe kemi publikuar disa sure. Surën Nebe, Naziat, Abese, Tekwir, tani Infitar edhe Mutafifin. Që to i kemi qizu deri tash, po shpresoj që Allah më dhanë jetë me qizu tër Koranin. Komplet Koranin. وَشَاهِدٍ وَمَشْهُودٍ قُتِلَ أَصْحَابُ الْأُخْدُودِ النَّارِ ذَاتِ الْوَقُودِ إِذْ هُمْ عَلَيْهَا قُعُودٌ وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودٌ. Madhërshim se Allahu i madhërshim Ademit i ka dhonë një dhërë shumë të bukur. Dhe kjo është një dhënë ti prej Allahu të madhërshim. Por dhënë ti në më të madha që ka dhonë Allahu është që Ademi është bu hafëz i Kur'anit. Pra hafëzit i Kur'anit e lezin Kur'anin rjedhshëm. Dhe sepse e din Kur'anin përmenç.
E dërguar Allahut ka thonë një hadith, lejse minna men lejme të gënda bil Kur'an. Nuk është për neve a i cili nuk e zbukuron Kur'anin me zërin e ti. Normalisht është pak fështirë se Kur'ani ka 600 faqe dhe është do njerë ki kotë lirë për shemëll, po zani nuk e ki mirë. Do njerë zani nuk e ki mirë, nuk e ko, pak e probleme kena me gjithë ko, po inshallah Allah i donë edhe ashtu si që më ka mundësu me mësu Kur'anin, inshallah Allah i më mundësun edhe me inqizu. Ajo që mu më ka habitur mësë shumë të nga ademi, talenti i madh i ti që e kap me njëherë, se normal që mësimi i shqiptimeve të shkronjave apo të harfeve të Kur'anit, ajo është, sigur që dietarët në kanë mësuar, nuk merët vetëm nga ledzimi, po ja merët nga goja e hoxalarve dhe dietarëve, ato ta tregojnë dhe kështu është marur dhe kështu e kanë përcjellur të ne vazhdimisht, dhe ajo që mu më ka habitur me të vërtet talenti i madhi ti që në moment që ja kam shpjeguar vendënzerin dhe si shqiptohet dhe si nxerret dhe si mbahet, me njëherë ka kapur dhe e ka realizuar, ndoshta është më vështirë për arsye se ende pa e shpjeguar ato, vetëm si tregim e ka kapur me njëherë dhe e ka shqiptuar ashtu si ko që duhet. Shpresojmë që qështu kam plëtsu dëshirat që ndoshta edhe si ke imaginuar si person, do të plëtsuot edhe kjo dëshirë që të letëzohet fjallë Allah të zhjelë për mes teje, dhe sa të egzistoj toka. Amen. Dhe kjo është ai shpëblimi më i madh që do të vjen ty edhe pasi që të largohesh nga kjo botë. Përveç kësaj, a keni ndonjë hobi që juve ju pëlqen, po dolmi komplet me një pjesë tjetër, të bëhon përveç Kuranit, ilahive që jeni të angazhuar, punës që e përmendë faktikisht që jeni në zonë? Ne thon drejtën, kështu sa i përket sporteve, për fat keq pak më bie kohë më marr me sport, më herët ju thash, kom luajt shah, kom pas dëshirë shahin shumë. Po tash kohëve të fundit nuk luaj më, tash edhe unë e shpesh e përdori një fjallë njëri kur martohet edhe banë familje, pak a shumë ato dëshirat personali i gjunë mas shpinë, apo. Se ma shumë jemi të angazhumë nënë për projekte konkrete, nënë shtu në për tribune që thrasin me marë pjesë, edhe kone lirë zakonisht, ose mbje mu përgadit për nëj odhëtim tjetër, ose mu marë me familjen. Notin e kam qef, ma notin, njerë shkoj me disa vlezër. Po nuk kam shumë kohë për rekreacion. Për fund, këshim pas dëshirë me ditë, me dhe një këshilë, me thonë, neve gjithve, në lidhje me atë që këni mri deri këto, dhe mon special për është fjalla për mësimin e Kuranit, shikuzve tonë, mja dhe një mesaj se si e shohin ata, si duhet të shohin ata Kuranin, fjallin Allah të Azawajal, dhe si duhet ju t'i qasën ati i përvojës tonë dhe praktikë. Unë për veti, kur kam fillu me mësu Kuranin, jam lutë kështo. Kom thonë o Zotë, se instrumentet muzikore i kom da shumë. Në më thonë, tanë kohën jam marrë me instrumentet muzikore. Kom thonë, më jep dashni, qatë që shkum pas për instrumentet muzikore, t'kem dashni për Kuranin. Se kom di që nëse e du di shka, në më thonë, Arrijet ajo. Se, thojnë, për me mëri di shka, do tre kushte imi plëcu. Do më thonë, me dasht atë punë, me pas talent për atë punë, edhe mu marrë me atë punë. Mu angazhu. Po, e unë të monë, tash për momentin, dashni për instrumente muzikore, mu nuk kanë. Dashnia, elhamdhe, ka kalu qitë të punë. Është po. E diçka më të shajtë. E qajot, mu Allah më ka dashuru Kur'anin, edhe normalisht, sinceriteti vjen para lutjes, njerë, është sinceriteti, lutja, pas taj puna. E, kisham i porosit, në talusin Allahun me thonë, o Zot, dashëroma ata që ti mendon që është mirë për mu, në konkretisht, që po flasim për Kuranin. Dhe normalisht, Allahun ose shetë sinceritet të jazema, Allah i përgjigjet. Allah e shpërblet ishin disa qoste paharrueshme me gjitha këto informacione, dhe më honë tralla që ndoshta edhe nuk përsëritën shpesh në mesin e shqiptarve. Në emër të radio televizionit Pendimi dhe në emërin tim personal, ju falenderojmë për këtë kohë që ndajtët me neve dhe këto informacionet e rëndësishme që i dhatë. Allah ju shpobleft, miru pofqe dhe miru të kofshim gjithë herë në punë të mira dhe në gëzime. Allah ju falenderit që keni ardhë në konakun tem, Allah ju nderoft, Allah ju dhash sukses edhe juve në punën që pa e bani. Amen. Përfitoj nga rasti që ti urojë vllajtim Ademit gjithë të mirat,
dhe lutë Zotin e madh që ky Kur'an të jetë dëshmitari i tij ditën e Kiametit, dëndërmjetësuesi i tij, po edhe i ynit të gjithëve paprashtim ditën kur do të takojmë Zotin. Leo, kriju. Ukrienë, tamam, atë përmendje që tu. Po ukrienë se këtë pjesë atë në shtëpi. Super dhe që fikom mirë. Pastaj të prapë.